Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. I peshkvi Dod Gjergji në meshën solemne për Krishtlindjen ka thënë se duhet ta duam vendin ton, jetën dhe të ardhmen pasi frika, pasiguria dhe zhgënimi si një virus po na bren për brenda. Njerëz të këtij vendi, le të duam vendin ton, le të duam jetët tona, le të duam të ardhmen tonë dhe mos të hezitojmë për të sakrifikue, sepse vetëm frika caket ikin nga realiteti, kurse të trimat shpirtëror dhe bërëror përballen me realitetin e jetës dhe vendit vetë. Amen. Papa Francesku ka udhëhequr meshën e Krishtlindjes në Bazilikën e Shën Pjetrit në Vatikan, ndërkaq në tokën e shenjtë në kishën e lindjes, meshën e ka udhëhequr kleriku më i lartë katolik. Mesha e mesnatës për Krishtlindjen në Vatikan e udhëhequr nga Papa Francesku është mbajtur mbrëm në orën 19:30, edhe pse nuk është në fuqi ora policore, si mas për parandalimin e përhapjes së COVID-19-s. Të gjithë të pranishmëve u është matur temperatura me të hyrë në Bazilikën e Shën Pjetrit dhe u është kërkuar të gjithëve mbajtja e maskës. Edhe karrikat gjithashtu janë vendosur në distancë nga njëra tjetra konform udhëzimeve. E nato për voi un salvatore. Che Cristo Signore, ecco il segno, un bambino, tutto qui, un bambino della cruda povertà di una mangiatoia, solo un povero bambino avvolto in fascia. Për ju ka lindur sot një shpëtimtar, i cili është Jezu Krishti, ka thënë Papa Francesku. Edhe vitin e kaluar, mesha e Krishtlindjes është mbajtur në orën 19:30 për shkak të pandemisë. Mesha e Krishtlindjes është mbajtur edhe në Betlehem, aty ku besohet se ka lindur Jezu Krishti. Patriarku Pier Battista Pizzaballa, që është kleriku më i lartë katolik në tokën e shenjtë, ka udhëhequr meshën e mesnatës në kishën e lindjes. Vitin e kaluar, banorëve lokal u është kërkuar që të qëndrojnë në shtëpi, por kësaj here atyre u është lejuar të marrin pjesë në meshën e Krishtlindjes. Dialogu Kosovë-Serbi po trajtohet me seriozitet të plotë dhe në mënyrë të barabartë, vlerëson deputeti nga radha televizijës Vetëvendosje, Hidajet Hyseni. Por, si pas tij, ata që duan blokimin e procesit të normalizimit në vend, normalisht do të shfrytëzojnë çdo pretekst për të penguar dhe rënuar Kosovën. Mirë po opozita është e pakënaqur me transparencën dhe qasjen ndaj kësaj çështjeje. Mendimin tim gabimisht po përdoret ky nocioni dialog për procesin që po zhvilluat midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe kjo nuk është thjesht terminologji, por është sherr. Serbia dëshiron që komunikimin eventual institucional me Kosovën ta trajtoj si diçka të brendshme, dialog që mund bëhet. Për vete pa obligime, po me obligime për të tjerët, për Kosovën. Prandaj mendoj që ai do duaj trajtuat ashtu si që është. Dhe ajo që bën tani udhëheqja e qeverisë Kosovës, kryeministri Albin Kurti, është pikërisht ajo që duhet bëhet. Atër ne prej fillimit kemi thënë që dialogu është një proces dhe nuk është akt, është një proces në të cilin qeveria Kurti do të duhet të ishte transparente me opozitën, do të ishte me korrekte me partnerët tonë strategjik, sidomos me SBA-t dhe me Bashkimin Evropian, po ashtu edhe me Mbretërinë e Bashkuar. Unë e shoh një shans të mirë për qeverinë Kurti, pasi që kemi, do të thoja, një angazhim më të veçantë nga Britania e Madhe, po ashtu edhe nga Shtetet e Bashkuara, që ky proces të hecë përpara.
Mendoj që kjo është krejt në diskursin e qeverisë kurdise, sa do të di ta shfrytëzoj në të mirë të vendit tonë dhe të përfaqësimit tonë. Po dëgjojmë, ajo është çështje qeverisë e cila është duke u dhëgjë, si ne si aliancë nuk jemi të kënaqur me transparencën dhe formatin me të cilin është duke u zhvilluar dialogu, por si do që tjetë, këto e në qështje të cilat ne si kërësia partijës do t'i marim ditë në vijem qëndrime dhe do t'ju prezentojmë. Avokati i popullit Naim Çelaj e ka arsyetuar vendimin e mandaj ish kryetarës e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka. Nga analizat që janë bërë këti rasti, si pas ti është refuzuar sepse nuk i ka shterur mjetet juridike. Daka ishte drejtuar këti institucioni me kërkes pas shkarkimit nga presidente Vjosa Osmani, por Çelaj thot se me shumë kujdese kanë shqyrtuar kërkesën e saj. Shumë kujdese kemi analizu kërkesën e zonis Daka, drejtuar institucionit avokatit popullit për me dërgu vendimin e presidentes në gjykatën kushtetuese me vlerësu se është në pajtueshmëri me kushtetutën. Pas analizës që kemi bërë me stafin profesional, këshilltar, ligjor dhe krejt diskutimeve që janë shtirë, kemi arë në përfundim se ky rast nuk plotëson kriteret e përcaktuara për me dërgu në gjykatë kushtetuese për arsye që janë dhënë vetë vendimin në formë të shkruar, e cili është bërë publik. Por për me sqaru vetëm një detaj, sa për me pas të qartë se për çka bëhet fjalë, është vendimi e kërkesa zonjës Daka është refuzu për pikrish për arsyen se nuk i ka shtirë mjetet juridike që i ka pas në dispozicion dhe në këtë ras ne kemi qenë pa mundësi me vazhdo me tutje. Vazhdojmë me lajmet të tjera, mërgjimtarët që po vinë në Kosovë në këtë kohë festash, po përballen me kolona dhe pritje të gjata në kufi. Në hyrjen e pikës kufitare në Jarinje, qytetarët po presin deri në 4 orë e kolonat janë bërë deri në 2 kilometra. Ndërkësh në pikën kufitare tek Dheu i Bardh, qytetarët po presin për të hyrë në Kosovë më shumë se 2 orë. Pritje të gjata janë edhe në Merdare, Muqibab. Kështu bëhet e ditur nga qendra kombëtare për menaxhim kufitar. Një 20 vjeçare shtetase italiane dhe një shtetase i Kosovës 77 vjeçar ishin dy personat e parë të cilët rezultuan pozitiv me COVID-19 më 13 mars 2020. Nga atëherë deri më sot në vend u infektuan 161.311 qytetar, ndërka që si shkak infektimit me këtë virus, gjatë kësaj periudhe kanë vdekur rreth 3.000 persona. Për mbrojtje nga COVID-19 pati filluar edhe vaksinimi, ku kove të fundit ka filluar të jepet doza përforcuese dhe tretë vaksinës anti-COVID. Aktualisht në vend janë 331 raste aktive, ku prin Prishtina me 62 persona të infektuar. Ndërko, Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi thot se qeveria Kosovës ka bërë përgaditjet e nevojshme që vaksinimi popullatës të jetë sa më masiv dhe që sistemi shëndetësor të jetë i gatshëm për çdo krizë që mund të ketë. Si pas ti, dhurata më mirë që na sjell diaspora është të vinë shëndosh dhe të kthehen prapa shëndosh, e kjo bëhet vetëm nëse janë të vaksinuar dhe respektojnë masat. Nëse qeveria Kosovës ka bërë diçka të mirë, në disa vit, në disa muaj të fundit ka qenë vaksinimi, edhe përgatitja edhe kujdesi e sistemit shëndetësor me u ballafaqu me çfarë do krizë që kemi. A ne tash kemi një situatë epidemiologjike të jashtëzakonshme. Po kjo absolutisht nuk është asnjë shkas që ne me lëshu durët poshtë pa umbrojt. Ne duhet me mbrojme me vazhdu me u vaksinu, na duhet me vazhdu me i rujt masat edhe me majtë distancën, mjë që ta zbukrujme shansen e Covidit që me navdek të smutit, me navdek pacientet tonë. Gati 3.000 veta na kanë dektojnë, mjaft. Ne nuk duhet të kemi ma shumë vdekje. Dhurata me mirë që na binë diaspora është një marë shëndosh, dy me qenë shëndosh këtu, edhe më këthy shëndosh, këto e bojnë vetëm nëse gjithë jenë të vaksinum, edhe gjithë ruemi i respektojnë masat. Ndrojmë temë rreth 570 milion euro të hyra deri më tani janë realizuar nga administrata tatimore e Kosovës, shifër kjo që mund të rritet deri në fund të këtij viti, duke të kaluar planin e të hyrave buxhetore për këtë vit që ka qenë 556 milion euro. Kështu ka deklaruar drejtori i përgjithshëm i ATK-s Ilir Murtezaj. Për periudën janar-nëntor 2020, hyrat e realizuara gjatë kësaj periudhe kanë qenë 552.7 milion euro.
shumë kjo që kur krahasohet me periudhën e njëjtë e vitit kaluar rezulton që kemi diku mbi 126 milionë euro më tepër sa periudha e njëjtë apo rreth 30%. Gjithashtu edhe në raport me planin e rishikuar, do të thotë kemi të kalim të planin diku mbi 40 milionë euro apo shprehur në përqindje rreth 8.5%. Por duke ditur se viti 2020 do të thotë ka qenë vit i brisht dhe që nuk mund të bëhen krahasimet e drejta ndoshta në raport për të saktësuar efikasitetin e këtij viti, atëherë nëse referohemi për periudhën e njëjtë të vitit 2019, atëherë prapse prap rezulton se edhe në raport me 2019, atë që atë ketë të kalim të tyrave të realizuar në vitin 2019 për dikon mbi 87 milionë euro apo në shprehjen për citin rreth 19%. Mbrëm, qeveria e Kosovës ka shpalur zyrtarisht gjendje emergjente për furnizime energji elektrike. Si pas vendimit të qeverisë, masat emergjente përfshin periudhën 60 ditëshe, e cila përcakton vendosin e kufizimit në furnizime energji për konsumatorët dhe vendosin obligimeve të veçanta për ndërmarjet energjisë. Ky vendimi i qeverisë duhet të miratohet nga kuvendi brenda 7 ditësh. Ndërko, kryetari Partisë Social-Demokrate Dardan Mulliçaj ka mbajtur konferencë për media në lidhje me disa çështje dhe informata shqetësuese për krizën energjetike në vendin tonë. Ai ka treguar çështjet me të cilat sipas tij qeveria është duke manipuluar. Mulliçaj ka thënë se rënja e blokut A3 dhe A5 është bërë qëllimshëm vetëm për ta dëmtuar reputacionin e të ndëruar shikues, ndoshtë lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne, mirupafshim.